të integrimit në familjen europiane? Por, situata nuk është e mirë, Shqipëri aktualisht. Qëfse do japë një konsiderat lidhur me pranimin e Shqipëris, politikisht them që duhet pranuar. Po faktikisht, me skandalet e një pasqyeshme që ka zbuluar media, apo edhe organet e drejtësisë, kohët e fundit veçanërisht për korrupsionin, shpërdorimet e mëdha, ku janë përfshirë qeveritarë, ministra, drejtorë, them që këto e pengojnë. E pengojnë afrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nuk e di se ç'do ndodhi, unë jam socialist, bile dje po shikoja me vëmendje, unë bëj testën e Partisë Socialiste, 47 është numri i testës time, që i takon në qeshorit të 91-shit. Më vjen keq për këtë punë. Por, parashikimet janë të zymta. Në fakt, liria e shprehjes është, kam përshtypje, një ndër 15 kushtet që Shqipëria duhet të përmbush për të merituar hyrjen në Bashkimin Evropian. Në një kohë kur pritet të caktohet data zyrtare e hapjes së negociatave dhe në një kohë kur ju bëni këtë lloj parashikimi të trishtë dhe të zymt, unë kujtoj se kryeministri Rama çoi për 3 muaj në riedukim një gazetar përfaqësues të medias, nuk e di çfarë shije ju la teksa e dëgjonit këtë lajm. Unë e kam dëgjuar, më ky është budallëk. Çfarë kompetence ka ai çoj gazetarët për edukim? Tash është bërë dhe gjykatës se me spagun u mor çako për bën depresion mbi spagun. Fusni këtë, fusni atë, hetoni këtë, hetoni atë. S'ka si kompetenca i çoj gazetarët për edukim. Për thyerjet etikës, si tha. Etikën e kanë thyer ata. Nuk e ka thyer gazetari. Gazetari ka lirit të pyes, të jap mendimet që ka dhe kaq. Është një masë absurde. Nuk e di që ka pronari gazetari, por në qovë se pronari me tërmën të do marë masa ndaj gazetarit, është edhe i lidhur me Ramën. Në kuptoj. Majoranca është ronditur nga ajo që dhe ju përmendët pak më parë, nga arrestimet e ish ministrave, ish deputetëve, zoti Brown, ndërkohë që po dalin fakte të reja për inceneratorët. Si shikoni të ndërlidhura këto ngjarje me këto fakte? Këto kërkojnë një analizë të thellë. Por e para. Dëgjoj e dje zonjën Vasili me një grup paneli atje. Nuk janë panelet apo opinionet ato që ndikojnë në zbulimin e këtyre, bile pengojnë. Aq më tepër që ka një kakofoni edhe interpretime edhe të gabuara të ligjit, shpeshherë bën edhe pjesë e daljes të hetime, të sekretit hetimor, ashtu siç nuk janë, nuk ndikojnë këto, edhe media do të jetë më e, përveç faktit që evidenton, kaq, nuk do të përzirën me komente. Se dëgjoja krye madhin sot, pa? Adje, thoshte, e spaku, të marrë këtë, të marrë atë, lereni spagun, spagu do bëj punë e tia, do hetoj. Asnjë presion mbi spagun. Nuk ke pse ke material denoncues, ke për detyrë ta çosh, po nuk i çove do përgjigjesh ti për fshehje të dokumentave apo të shkeljeve ligjore. Kështu që në përmbledhje,